83 mandate ku pjerdh më për juaj? Po të po them Po, ti Fjalor. gjithë murgë. Po, po, Gjithë po. murgë me ministra, me deputetë, me kuqe, me maçe. Do të pyet mua e Ore, java. e ke në veçanti me ndonjë apo kështu Jo, në përgjithësi? përqind e ke llafin e lla. Çi s'përqin ka llafe? Ai 74 mandate pati e kputi lali e futin kokër të burgut. a. Po, të drejtë ka. Çe Po, imagjino tani me Janë të 83. gjithave. 83 Dridhe i blendi gonxha e dit, ishte bo helm, ishte bo pikë vreri, i kishte hy fryka, Po. dridhe si për teka valla. O po po thoshte çfarë unë që dola i pari. Si ç'pata unë, që ore me sa dim ne të dalësh i pari është gjë e mirë, o burr, nuk është gjë e Ka keqe. ishte më i votumi. Pa të pas respekt për të visto. Pse? E kanë gjuat fjalin mesi i art? Ku ka më mirë se ti jesh mesa valla. Po, as Të i pari. këpute e bëqe i pari. Kush është ministri i pari i suksesshëm? Kush Sa e qorrin e mamen? U sa i Tahiri. Po, po. Sa u bë i suksesshëm, sa do të me futi. mor partin, me Dalauti, fop në burg e futi. Që fulti edhe? Jo, e drejtë është Që fulti edhe? edhe i financave, si e ka Tigri, edhe Tigri. Po Tigri, e Ametaj. ma men Tigrin, Ametaj. fondet e tërmetit i kollondriste Tigri, je pa fondet e pandemisë, je pa më the, je pa thash numri 2 i Ore, qeverisë, je më i bëri suksesshëm. Ministrinë më të madhe që kishte. Po pra, Ajo ka qenë, ma. zëvendës ministër, ku Tigri tani ma thani dot e? Po, sa dim. Narrati, Tamam, narrati. Ta dishëm. Pra, Po jo, e drejtë është, po Lali Po pastaj. Lali edhe, po Ah, Lali edhe. Lali ishte. Lali krye bashkiak, Shembull. jo për qytetin i nis, jo për ne kena mjellë milion pem. Po, Do po. varesh ke pem që ke mjellë veti the. Po, nuk e dëgjoje. Jo, jo, pa- Ha hoj Lali qef në patës në kokë të Po. burgut në Lali tash. Jo, me këtë formulë- Fillon po statuse nga qelie tash. Me këtë formulë që thua ti, Gonxhe vallai. Po prandaj tha Gonxhe, është desha unë që dole i pari tha. Tha. Çe po çu tha. Ja është po Gonxhe pikë vrerje na po ne pikë vrerje tha. Po mirë, valla, po Se kështu- kene punu mirë dhe ne, se Ore- këtu po qe se je i suksesshëm, hik për lesh Ore valla. mirë, mirë, po e keni vonë re ndonjë ndryshim tek.